Dyshja muzikore Kyle Even dhe David Schmitt krijua në vitin 2007 një grup të rokut alternativ që e quajtën Breathe Carolina. Ata janë pjesmarrës në festivalin e këtij muaji Vans Warped Tour në Londër dhe me të kthyer nga festivali ata thonë se do të fillojnë punën në studio për projektet e reja muzikore. Larry London i zërit Amerikës u takua me Dyshjen muzikore para se ata të niseshin për në festivalin e Londrës dhe bisedoi me ta mbi karrierën e tyre. Në vitin 2009, grupi Breathe Carolina interpretoi për herë të parë në një prej festivaleve të rokut alternativ. Si shenjë suksesi e grupit, ishte paraqitja e mirë që ata bën në skenën e këtij festivali. Ky është viti ynë i tretë në këtë festival. Ne kemi punuar shumë dhe jemi me fat që jemi këtu. Dave dhe unë kemi interpretuar muzikë që kur ishim të rinj. Është bukur të jesh këtu e të jesh në gjendje që t'ja dalësh. Është mirë të falenderosh këdo për mbështetjen që na ka dhënë. Të shkruarit e një kënge është bashkëpunim kolektiv për grupin Breathe Carolina. Ne mbledhemi në një dhomë dhe shkëmbejmë ide derisa arrim në një ide të vetme. Në vitin 2011, grupi Breathe Carolina nxori këngën Blackout, që kryesoi klasifikimin amerikan si dhe klasifikimet në Britani. Këtë vit, ata kanë nxjerrë një tjetër këngë me titull Hit and Run. Ne donim që të krijonim një këngë ritmike me të cilën njerëzit të kërcenin dhe ta pëlqenin. Këtë vit, Breathe Carolina rihodhi në treg albumin e vitit 2010, kësaj radhe me titull Reload. Ne kishim këngët që regjistruam në muajt janar dhe shkurt, por kishim dhe melodit që kishim regjistruar më vonë. Ne i kishim dëgjuar shumë shpesh dhe donim që edhe të tjerët i dëgjonin ato. Breathe Carolina është emër interesant për një grup. It's always hard for me to explain it, but this woman was kind of just living my life and I Është e vështirë të shpjegohet. E kisha këtë emër në mendje për shumë kohë derisa një ditë kur vendosëm të krijonim grupin, mendova se ishte emri i duhur. Mbas festivalit dhe pjesëmarrjes në Londër, grupi Breathe Carolina do të nisë punën në studio për projektet e reja muzikore.